të rendit në një deklarat që e ka dhënë për Radion Evropa e Lirë. Pra dhe automitet me me tabelat të zërbis duhet me shtu që këtu prap të ndalon për pos madrave kjo këtu në veprime edhe, e shoh edhe më tuti më radikale. Unë e shoh një tendens të poster të sërbis për përshkallëzim të situatës në gjitha veprime që i ndërmer por në të njëtën kohë e shoh një vullnet të jashtë zakonëshëm të qeverisë kurti për me përshkallëzu situatën, në tjetën ku. Nuk është vetëm sot, nuk është vetëm dje, uhum. kjo pëndodhë që një kohë të gjatë, përshkak se duhet me, me i tregu gjërat si që janë u pajtu e su pajtu dikush, përshkak se nesër pa. për fjallë tona në mund dhe me me mbartë përgjësit pak të në morale. Absolutisht po. Pra pytja është, kur e ka marrë vesh qeveria Kosovës që kë farë trajneri i kickboxit është kriminell? Kur e ka marrë vesh? A e ka marrë vesh... e ki Po, a ka marrë vesh jave në kalume, apo e ka ditë ma herët? E nuk e dim këtë, po... Që po unë po bëj pytje, uh -huh. a e ka marrë vesh në tri ditë të fundit që ajo është kriminell, apo e ka ditë që gjasht muaj, që një vitë, që dy vite, që dy vite e gjys, uh -huh. pak të në qyrë se jënë ta patriotat në pushtet. Nëse e ka ditë ma herët, pëse uh -huh. nuk e ka arrestu ma herët? Pse duhet me gjetë momentet Mm -hmm. kur e, ka përshkallëzim. Tani, ja. unë e di që dikush prej patriotve, mm -hmm. ka me më thonë mu, ajo është kriminell edhe duhet më uarestu edhe policia ka punën e vetë. Po mërë po po pajtohëm, mm -hmm. veç po pys, kur e kanë marrë vesh? që ajo është kriminali supozum, ok? Mm -hmm. Në basë një gjithë është një supozum. Një dyshuar. me dalë para, dutë me dalë para, para gjyëgjit, e mua vërtetu. Unë po i pësë kur po i marin vesh këto sene edhe kur po i gjejnë momentet mm -hmm. për me kryu kësi situata të cilat Fatketësisht, në kanë përru në situatë në cilën përkundër që është e postër për gjithë botën që e Serbia për kërkon për shkallëzim, Kosova, tani më vetëm, është në në masa, që ta dini, është në masa, nën në, në, në masa që masa për i qujën ata dhe unë me, ufemi, me ufemizm për ju them masa, por në fakt që nën sankcioni. Në thonë, kjo është për, është për, për me... Po, është të përfasish me zotit gjinje dhe ka, ka shumë pak reagime të nivellit lartë lidur me këtë situatë. Po shprejhem, e di, situatë është të për rëzikshme, unë shta... un po shprehem kështu, po du me kopë, me u poshnu kështu, me u poshnu për i gjithve, edhe nuk bën me e ly fajnë jashtë Kosovës, na. Nuk bën, përshkak se kem refuzu gjithë shka. Chal. Na e dim kush është Serbia, mos të më tregojnë kush është Serbia, se e dim, ma moti, e dim, ma mirë se do do aty që jënë, që pëmenojnë që dijnë ma mirë se na atjertë kushë është Serbia, mm -hmm. e dijim kushë është, po që ka jënë të bo këta, do njënë të ja zgjithë durët Serbisë, të ja lidhë durët vetit, fatkesisht për ne, për momentin, nuk përdi që a ma thonë tjetër, vedhëm jëmi të merum, jëmi nervozum, në vje keq, po du me kopë, okej? Okay? Ruaj pak Timit ta mbarojmë debatin për arsye se është një numër i madhë, naturës që për në ndjekin dhe për presin se që farë do të thot Ahmeti Kërstishi, Jasharaj, naturës Gjini, i cili e pati këtë uvertur që është në safiri i sotën. Kërstishi do e kalit të kju për arsye se ju vini nga nga veriu dhe dini situatën se si ka qenë edhe dje, po kjo e sotë a fillimisht si u mora tje, edhe ku është këj vend që ta shpjegojnë pak për qytetarët, për arsye se është komplet një perspektiv tjetër dhe naturisht të, të, të konfirmojmë nëse kjo paracet atë hakmarin e Sërb